Situata e zjarëve paraqitet problematike edhe në jug të vendit, vatrat fuqishme zjarri përfshin qarkun e Gjirokastrës, duke rrezikuar madje edhe zonat banuara. Në ndihmë kanë ardhur edhe helikopterët e emergjencave greke, ndiqni korrespondentin ton Raimond Kola. Lugina e Drinos në Gjirokastër është përfshirë nga vatra të fuqishme zjarri, të cilat kanë rrezikuar zonat e banuara të disa fshatrave, kryesisht në bashkinë e Dropullit dhe atë të Gjirokastrës. Prej 48 orës ndërhyrje të shumta po kryer me helikopter nga ajri, pasi sidomos në terrenet malore situata është mjaft e vështirë të depërtohet me reparte zjarfikse. Prefekti i Gjirokastrës Flamur Bime dhe drejtuesit e kompanisë Viva Helikopter kanë koordinuar operacionet e ndërhyrjes nga ajri në mjaft zona. Zoti Bime i tha Zërit Amerikës se ndërhyrjet kanë shpëtuar disa fshatra në 48 orët e fundit, ndërkohë që për ndihmë janë thirrur edhe mjet ajrore nga Greqia, të cilat mëngjesin e sotëm kanë fluturuar në zonë dy operacione. Forcat e zjarfikseve të Gjirokastrës, me mjetet edhe me forcat, forcat e ushtrisë, po njëkohësisht edhe forcat e tjera që kanë të bëjnë me bashkinë e Dropullit, kanë qenë të angazhuara dhe në një farë mënyre shpëtuan fshatrat, do të thonë disa fshatra, duke filluar që nga Frashtani, nga Lugari, nga Grapshi, nga Jorgucati që jemi tashi, deri në Zervat, që natyrisht ndërhyrja e qytetarëve e të vetë banorëve të kësaj zone dhe të atyre forcave që unë thash më lart, bën që të shmangej, do të thonë problematika që kishte bënte me familjet dhe me njerëzit. Prefekti Gjirokastrës tha se sot situata paraqitet e vështirë dhe do duhet mbështetje për të kontrolluar vatrat e reja të zjarrit. Por edhe sot siç e shikojmë janë tre vatra zjarri shumë aktive, pavarësisht që në mëngjes herët fluturuan dy avion grek dhe që ato bën një farë parandalimi, por edhe tashi në këto momente kemi një helikopter të Ministrisë së Brendshme, por që janë të pamjaftueshme sepse të tre vatrat e zjarrit kanë të bëjnë me fshatrat në drejtim të fshatit Sofratikës, edhe të Terihatit, po njëkohësisht edhe të Bularatit dhe të Bodrishtës, dhe pjesa tjetër kemi një vatër zjarri mbi Lazaratin, që ajo natyrisht hë për hë është një vatër mesatare, por që mund të zbadohet dhe mund të kemi probleme edhe me qytetin. Shqipëria vazhdon të përballojë temperatura mjaft të larta, të cilat po sjellin vatra zjarri në shumë zona të mbrojtura natyrore dhe zona të banuara. Shumica e zjarreve vlerësohen si të qëllimshme dhe policia ka shtuar rastet e personave që ndalohen me akuzën e shkatrimit të pronës me anë të zjarrit. Personat e ndaluar janë kryesisht barinë, të cilët djegin kullota verore, por më pas zjarre dalin jashtë kontrolli duke sjellë dëme të mëdha, sidomos në zonat pyore. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.